Ne jemi në studio sërish të mysafirin eftuar Ismail Gagica, autorin e hartave turistike, për të folur rreth temës çfarë ofrojmë të huajve, turizmi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Në storin që sapo pam bashkë, realisht një të huaj i cili vjen për herë të parë në Prishtinë, përshtypja që na bëri në diskutim sipër ishte ajo që e vështirë është për të gjendur në kryeqytet një huaj që vjen, duke mos pasur ku të gjenden hartat, ku të ketë një vend adekuat, ku të gjithë adresohen për të shkuar, thjesht duhet ndali në rrugë, na ka bërë besoj të gjithëve përshtypje dhe na ka ndodhur të gjithëve që të ndali një huaj në rrugë, na pyes për një vend, një monument qoftë kulturë, jo vetëm për Prishtinën, por edhe për qytetet e tjera të Kosovës, si po klasim në nivel vendi, jo vetëm për kryeqytetin. Mirë po, gjithë kjo, çfarë problemi mund të sjellë shteti tonë? Pikrisht kjo, mungesa e këtyne ofertave tona, qoftë duke filluar prej një hartë të thjeshtë, ose një brëshurë të thjeshtë dhe harta ma të komplikume, ose eventualisht me hartë guidave pak ma të plëtsume me materialet me ofertën tonë kulturore dhe natyrore, ka qenë qytja ime që unë me umarë me këto botimet e tila që t'i ofrohet këti të huajve, por jo vetëm të huajve, edhe të neve, se çfarë ofrojmë, ku gjinden ato dhe si të qasim të këto vlera. Fatkesisht, turisti nuk ka rrit me i siguru këto harta, sepse turizmi nuk është vetëm një hartë turistike, po turizmi është një industri e ndërlidhën me shumë sektor tjerë të shëshërisë. Për shambull, një hartë cila botohet, du të ketë një hapsir ku të gjindet e turisti, duke filluar për aeroportit, në përqendat kryesore, ose pikat kryesore të kryeqytetit, ose edhe qendat më të mëdha. Po, pikat ku stacionohen turistet, tek hotelet, ose hostelet, restorantet, të cilat, tek ne po qalojnë në tërthurje të këtyre vlerave që mi prezentu këtë vlerat tuk. Kështu që, po mendoj që kemi shumë ngecjen këtë drejtim. Po, mi po, kemi vërtej se shka t'ju ofrojmë të huajve, apo nga aspekti turizmi, t'i vetje marrë me artimin e artus i artave, është i autorit tyre, edhe në detaje besoj për gjithë shka në qytetit kryesore të Kosovës, duke e filluar njerë me hartin e Kosovës me kryesoren, pas e ke dalë edhe në për qytetet të vendin tonë, mirë po, vërtet kemi se shka t'ju ofrojmë, apo jo, kanë shka të shojnë, me shka të njihen, sigurisht, Kosova, oferta turistike e Kosovës është e pasur, duke filluar prej historisë, e cila fillon prej para romake, prej historisë ilire, romake, e periudat të më vonshme, deri të ditëve të sona, është e pasur, ka të shfar i ofrohet një turisti të huaj. Por sigurisht edhe oferta natyrore turistike është kogja e larmishme. Bjesht tona janë vërtet për të admiruar prej shumë vendeve rrëth e përqakt Kosovës, sepse këto male duhet të shion, të prezentohen para të huajve dhe të shion ato. Po fatkeqësisht një pjesë e madhe e këtyre pasurive nuk po arrijen të shfrytëzohen si duhet ose as pak. Gjopari, kemi vetëm ne, ndoshta si qytetarë, pa e shkon po ashtu dhe institucional, është... Sigurisht që institucionet duhet kryojnë bazë ligjore të qëndrushme për me mendu se si me zhvillu turizmin si sektor shumë të rëndësishëm në zhvillimin e ekonomisë këti vendi. Sigurisht, infrastruktura është pjesë përbërse e turizmit, e cili i bënë ndërlidhën e ofertës me kërkesën, që është shumë e rëndësishme. Po, atë që i përmendëm, trashëgimia jonë kulturore, si duhet prezentohet para një të huajt, ose para, si duhet të prezentohet Kosova jashtë me trashëgimin tonë, dhe cila është e pasur, është e larmishme, është atraktive për të huajt, të cilet vime një vend të vogër, me 10.000 km katëror, e që arrime gjithë një gëshëntim. Ka shumë ofron, realisht. Po qëfar kemi bo ne që me prezentu këtë kulturë, duke që shumë pak, ose shumë pak, gjithë një më pak përvojnë. Në vend që me mendu që për qëto vit ne ta zgjerojmë ofertën, prezentojmë qëto vjet diçka që nuk është prezentu dikur më parë, tani më duke që shumë më pak po prezentojmë, ose nuk parrimi i bo këto halkat e shëqërisme i ndërdirët, për me mujtë me pas një zhvillim
të qëndrushëm të turizmit. Kemi këtu hartën e qytetit të Prizrenit. Është harta e re apo jo, siç më tregove, është janë disa gjëra janë rivendosur në këtë hartë. Po, sigurisht harta turistike e Prizrenit është harta që është ribotu me kërkesën e sigurisht bizneseve të cilat në Prizren kanë nevojë për me pas një hartë, duke që kanë arritë me kuptu që tu fillu prej hoteleve, apo dhe pika më të vogla të cilat frekuentohen ka turistët, restorante të cilat... Pra medisimi është rritur mësa po kuptoj? Sigurisht që është rritur, fillimisht prej sektorit privat, aty ku turisti e qenë mënyrën me arë në Kosovë, për aty ku vendoset në hotel i cili është në shekullin njëse një me mendu që nuk ka një hartë mi zu, një turistit ka me shku, jashtë hapsirës e hotelit është absurde. Që që duke që kanë fillu me e kuptu që të pakten edhe një hartë elementare me i prezentu prikat atraktive rrëdhe për qakë hotelit edhe qendrës e vendit ku gjindët ai hotel, është e domosdoshme, sepse kjo e bënd që turistin nëse vje për një natë të qëndroj 2 net, 3 net, sepse ti po jazëshon, 5 zhën ofertën të tonë dhe. Kjo është edhe qëllimi një biznesit qoftë në hotel, qoftë në restoran që mi jazëshat kohën e qëndrimit të një turisti. Si jazëshat ato? Kuja ofron ofertën të ndë të nërmishme. Po, duke ja prezentu vlerat kulturore, ato natyrore, apo edhe gastronomin që thjesht, apo festivalet, pjesë të asaj që ndodhen aty, në të hapsirë, po ti dush të prezentosh që të arrita kuptoja e për qëfar është të interesum, a është për më shumë për të shëgimi kulturore, apo natyrore, apo diçka e kombinume, apo për atë jetën e natës, apo qëfar do qovë thjesht si potencial turistik duhet t'i ketë gjitha këto në një ofertë që turisti të shotë të zëshedhë. Kjo është për mu, kjo është për mu, kjo është për mu, atëherë arrinë me zëshotë kohën e qëndrimit në një pikë, apo pse jo, nuk është të thonë që vetëm në Prizren të gjithet oferta vetëm për Prizrenin, po pse mos këtë edhe oferta të tjera edhe për qendrat të tjera në Prizren apo kontra prej Prishtines me pas ofertën e Prizrenit, sepse kështu arrijet më kryu kjo ndërdida e cila tek ne po na mungon, po na mungon me kryu këtë loj bashkëpunimi midis sektorit edhe privat edhe shoqëror, po edhe midis sektorit që mirë me trashëmi, por edhe atyre bizneseve të cilat i qëndrojnë turistët të këta. Një huaj, për shumë, kur të vjen për herë të parë, e marë shumë në Prishtinë, normal me avion, në Brinë, në krye qytetë, edhe e zëmë i prezentohet, merë e gjenë diku një harë, dikush ndoshta vullnetarisht dhe ja jep, i gjenë, si kur të ndaleshe në për cilin do, për marë shumë Prizrenin, qytetin e bukur të Prizrenit, në këtë hartë ku ju keni vendosur duke filluar për shodë ku festin, për shodë Bekim Femiu, në aktorin ton të madhë, që besoj do kishim pasur vërtet një dëshirë të madhe për të njohur njerët cilët e njohin, edhe festivali njohin aktorin, njohin kulturën, duke më gjithur në kala, duke parë komplet një pjesë shumë bukur të këti qyteti, po ashtu edhe Prishtina, ka monumente të ndryshme dhe nga më të shumë ta historike, të cilat do i bonin vërtet për shtypje shumë të huajve për t'i parë. Mirë po, a mjaftojnë do shta vetëm këto harta për t'i dalë nëndim? Sigurisht që nuk mjaftojnë vetëm këto harta, sepse harta është piknisja kur informacionin arrin t'a merë turisti, informacionin e parë, që harta t'a mundëson me gjithë rrugën për një destinacion, por për një pikë ku ti e interesum. Sigurisht që kur arrin të një muzej, duhet në muzej, duhet që ndroj dikush aty që një të sironi cili duhet të jepet spigim turistit që pare ofrona i muzej, cilat kultura shtresa janë të përfshive në atë muzej, që ka përpatëson për... Së farëm që kemi dhe afrë Prishtinës Ulpianën Antike, një tjetër vëmë, dhe është zakonisht i bukur, një histori e vërtet. Sigurisht, bashkë turisti cili vjen në aeroport të Prishtinës, unë kam insistu dikur vite më parë që hartat e mija të jenë në aeroport.
ke parasysh që 2-3 biznesit që kanë qenë nuk kanë kanë nguru me e marë hartën, jo se se marë kush, duke që nuk kanë arri, por fundja, dikur vone e kuptun që vërtet, gjithë të turist që ka shku për njëherë, sëndin e pare kanë ly, a keni hartë, sepse du me dalë pe këti ambientit të rrëthun edhe ku shkoj. Njëna për pikave që e përmendë është Ulpiana, cila fatmirësisht ka qenë, është bërë një punë shumë mirë prej qeverisë, apo prej ku do qoftë, që ka rritë më bërë një park arkeologjik, të cilët të huajt mund të shohin në Kosovë një qytet romak, që përfaqëson kulturën e këti vendi, përfaqëson shtresimin e romak në Kosovë, që është shumë e rëndësishme, vërtet është rëndësishme. Unë kam pasë fatin disa prej kolegëve të mi, holandez, të cilën ju këmë të regu, si të ka një qytet romak në Kosovë. Nuk ka rike me u binë që vërtet, kur është shku e ka pa, pavarësisht ajo gjendje që farë është, nuk është Romë, po është pjesë e Romës, po ku gjindit ajo gjindit në Kosovë dhe si është qasja, po lihet shumë për të dëshëru, sepse në atë pikë nuk ka një ciceroni cili fletë për madhështinë e Ulpianës, si qytet romak, ose për zhvillimet, që turistin e lenë të mangët. Qëfar mundohet, a i mundohet gjithë informacionet të pakta, për Ulpianën, si përfaqësore, por për më mbush, më plëcu për me informacione, turisti duhet të ketë një ciceron, i cili ciceronët tek ne mungojnë, ose shumë pak, ose janë të shpërndam, ose nuk janë të organizum shumë mirë me pikat ku qëndrojnë edhe turistët, për shembull me hotelet, ose me restorantet, ose nuk ka dhe një zyre që mund të drejtoj turistët, t'i ofroj ofertat që farë ofron krejt Kosova që me mujtë turisti me zxedhë. Kështu që hartat janë piknisje për me pas një pasqyrë të përgjithshme se që farë ofron Kosova në këtë rast qytetet që të pak tënë me pas një ide pak ma të qartë që farë vërtet ofron këtë qytet edhe pak më shumë du të më shumë e vizitu që farë, sepse edhe qëlimi i hartave është kjo, mja mundësu turistit me pas shfar, po shko shishkoje. Kur shko në shikon, edhe arrin të me prezentu shumë mirë, atëherë të filan e mishërosh pak me qytetin, filan me të ashuru qytetin, ose kulturën që e përfatësona jo, apo natyra shfar ofronë. Kështu që nuk është e mjaftushme vetëm një hartë, atës që ta, po duhet shumë këtë dhejti me punu, për me mujtë me ftu turistin, me po me mendjen me këthyja e me arëtu në Kosovë, por momentin kur a i vjen, si me arrit me mbaj turistin sa ma gjatë, sepse nëse kemi... Ose akoma mirë të abusht këthejet prap vitin tjetër. Po, sigurisht, kjo është ma shumë rëndësishme. Edhe duke marë po ashtu dhe i njërës të tjerë, miqë dhe familjarë të ti për t'i cilë në Kosovë. Ndoshta është njëna prej sukseseve matë mdoja është që një turisti cili vjen në Kosovë dhe arrin të knaqët me ofertën që ne i kemi ofru duke filluar prej atët qëfar ka pa fillimisht në sytë parë, po prej atët se si është prit edhe prej doganjerit, prej momentit kër është ty në Kosovë, e deri tek një natën e mirë kër i ka oru një recepcionist ose dikush tjetër në hotel, atër atër bënd të i mundi shumë mirë, edhe ajo është reklama ma e mirë ndështëta për një me taftu një dikon tjetër në prej jashtit, një shok, një koleg, një familjar tjetër, që tëtë, unë kam taku shumë turist, hish me pak se më bram. Djetë prafërsisht në mëri të huajve që vinë vizitojnë Kosovën. Kemi pripes një realisht festivalin tani që festivalin e filmit, gjë që besoj ka ngritur numërin e të rinjve të huajve, do thosha të ardhur në Kosovë. Mirë po, besoj që dhe ata janë të ardhur me grupe, me njerës që e din ku do rinë, e din ku do i dërgojnë. Se besoj po të kishin ardhur vetë, do e kishin pas shumë të bështirë. Sigurisht, ka një regjistër që mire dhe Agencia e Statistikave të Kosovës, që fatmirësisht nuk kemi ende një turizm masiv, sepse duke që në nuk jemi ende të përgaditun, sepse turizmi masiv ka dhe efektit negative, kur nuk arrin të me i pranu një numër të malë turistësh, ata do të shkatërojnë ambientin, sigurisht, edhe ne nuk kemi ende të përgaditun. Po qëfar duhet bëjmë, ne duhet krahas zhvillimit të infrastrukturës, duhet mendojmë edhe si me iftu ata njerës, sa du të me qëndrua dhe sa kur të të kthejen. Sigurisht, kjo periuda sezona, kur të rëkni është ma periuda e verës,
kur turistët vinë edhe bashkëqytetarët, numri i madh të qytetarëve, shfrytëzimi i këtyre kapaciteteve tona është në maksimum, por duhet mendohet në këtë drejtim se qysh me pas turistë të qëndrushëm, jo vetëm për festival, po si me pas gjatë periudhë të në vitit të ne kemi malet... Kemi një dimër shumë të bukur, kemi vënde shumë të bukra, ku do të kemi mundësi për skijim që shfrytëzohen, do kishim pasur mundësi për të shfrytëzuar edhe nga të huajt, nga dërusit e skijimit, apo jo? Sigurisht... Kështu të në sezonën e verës? Sigurisht, Kosova ofron të gjitha sezonat, ofron ofert mirë turistike, të fillu prej ata që tha sezonën e dimnit, 2 pikat, 2-3 pikat në fakt, malet e sharet edhe bjeshët e nëmëna ofrojnë qëfar kanë po që ato male mund të shfrytëzohen sigurisht edhe në periudhën e verës, sepse ose pranë vera është e mrekullueshme me dalë me natyrën me shiu. Gjelbrimi, është... Ajri pastër, uji, liqenet, lumejt, ato që janë. Sa ma shumë që ma pastër që imbajmë, për neve është shumë mirë, sepse edhe ne jetojmë në një ambjent shumë mirë, po edhe ata që arrime me shfrytëzu këto pasuri, arrime të sjellën edhe të turistët tjerë. Unë deshta me potencu atë që të... Po, dhe përgoje që me disa miqë të huaj këndenjë. Po, bashkë atë deshta me... Mbram, disa miqë jenë nga Arabia Saudite, nga Riyadit, të cilën ata vjetë kanë qenë vitin në shtatorët, edhe kanë qëndru. Ata kanë arritë, mbram në më thadë, një salat të cilën e kam hangër në Radavc, unë për atë salat jonë këthy. O që tha... Po më vje, ka shëtit gjithë botën, kanë shëtit familjar që kanë shëtit gjithë botën, po besoni që tha, po më vjen me thonë, ndoshta është e turshme me thonë, po porni për një salat të Radavcit, dikun atë pjesë, unë këthejem. Pse, nuk i di, më ka shiju jashtëzakonisht shumë. Duket që këto prodhimet bio, nëse arrim të i kemi bio, edhe një qoftë edhe një salat e mirë, edhe një shërbimi mirë, arrinë të atëtej turisin. Edhe natyra e bukur e Radavcit nuk besoj që do kishte... Po sigurisht që këto... Se këta shionte më mirë atë salatë. Këto e komplementojnë gjithë atë salatën e bukur për atë turisin. Të gjitha këto kërshetohen bashkë, për derisa i kanë lërë ka i shumë për shtypje dhe është të rikëthyrë. Në fakt, kolegu Arjani, më falë, të regoj pak më njërët në takime si për me një të huaj, i cili ka arë nga Zvitra dhe ka dëgjuar që jeta e natës në Kosovë është shumë e mirë dhe kjo e ka nga smurë atë për të ardhur. Mirë po shpresoj që ta ketë shumë të letë të gjindet. Të di ku janë këto vëndet, këto lokacionet, ku mbajnë, këto mbrëmjet rinore. Sigurisht, a ka ndo një guid turistike, kulturore për Prishtinën, për konkretisht për jetën e natës në Prishtinë? Nuk ka. Ose qoftë është një fletushk, ose jënë 20 fletushka të shpërndara gjithë kund, edhe turistja arrin të atë gjeja të fletushka, po jo. Po këtu ka shumën, a qëllon të ndonjëri që ka në një hartë në qantë me vete. Edhe të gjithë ne, po, të gjithë ne kemi një historie të cilët shpesher i takojmë turistët, edhe të cilët janë të humbur në këtë ambientin tonë. Pse janë të humbur? Se nuk kemi një pikë ku mund ti prezentojmë të gjitha këto oferta, qoftë një hartë, qoftë një broshurë, qoftë një guid. Fatkeqësisht ne nuk arrim edhe atë ofertën elementare me prezentu, ndërsa të huaj të arrim të bëjnë edhe atë guidën turistike për jetën e natës, për një lagje, lemë, për një qytet, ose për gjithë një region, ose për gjithë vendin. Kështu që ne duhet shumë e punun këtë drejtim për me mujtë me arrit që turisti, kur vjerë në Kosovë, mos me qeni hungur. Me këto fjalë të mira, në përmbyllim të intervjist për sot, Zot Ismail Gagiza, ishte kënaqësi që ju pata në studio, ju uroj vërtet shumë suksese në hartat të tjera që ti besoj të sjellësh për Kosovën, dhe faleminderit edhe njerë. Faleminderit edhe juve për ftesën, u gjithmonë do t'jem pranë jush për me mujtë me prezentu ato qëfar ofronë Kosova dhe gjithë mënyrat samat mira për me prezentu vlerat tona edhe të qyteteve të tjera të Kosovës.